Ambicia jonë është fillojmë Shëngjin Velipojën dhe të bëjmë lidhjen e gjithë kësaj zone me Malin e Zi në një kohë më të shkurtër se gjysmore. Që do thotë që të kemi mundësi që të përfitojmë nga fluksi turistik në Malin e Zi, sepse ka shumë kërkesë nga ana tjetër për të dalë këtej dhe për të eksploruar gjithë këtë pjesë të breakdedit në periudat ndryshme gjatë sezonit. Por, jo edhe më kaqë, po, do të kemi edhe një shtrirje shumë më të madhe të potencialit, do të mundësis për të shfrytëzuar potencialin turistik në këtë zonë